Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Bëjeni këtë procedur që do na dhe do të vini re ndryshime që nuk ua ka marrë mëndja. Dhimbja nërve të shiatik ndryshon në intensitet, ama e dini se shumë njërës është e padurueshme dhe kryon problemet të më dha në jetën e tyre. Sa kaq, e apo ullja bëhet e pa mundur, duke e parandaluar një person që të bëj një jetë normale. Ndërsa mjekësia mund të ndimoj, ushtrimet natyrore adresojnë problemin në rënjësor. Nëse vuani fizikisht, atëherë provoni këtë truk, për para se të shkoni në shtrat. Ja që farju nevojitet, 10 litra uj që është i nëzet, por është ende i durueshëm dhe nuk do t'ju dik në këmbë. Ju duhet dhe një litër u thumolle, dhe një e dyta fil gjan me krip. Ja për shkrimi, mbushni një jenë të madhe me ujtën zetë, u thull dhe krip, lëvisë një këmbë dhe i sa kripat të tretet. Ba një këmbë tua ja dhe i sa ujtë të fillojt dhe të ftohet, ngrini këmbët nga ena me kujdes dhe i pastroni ato parës të të shkoni në shtratë, duke u siguruar që këmbët tuaja të qëndrojnë të ngrohtë gjatë gjumit. Shmangni ecën zbathur kur të zgjoheni. Në vend të kësaj vishni të dy çorape dhe shapka. Nuk mund të vëreni një ndryshim shumë të madh pas herës së parë, por nëse e përsërisni procedurën çdo natë do të vini re një ndryshim shumë të madh së shpejti. Si të zhdukni nervin shiatik. Trupi i njëriut ka shumë nerva dhe më e gjati është a i nervi shiatik. Ky nerv shkon dhe në pjesën e posht me të këmbëve dhe është përgjegjës për shumë lëviste të më dha dhe të vogla. Ky nerv është shumë i rëndësishëm për lëvizjen, prandaj është rëndëstishme një kohësisht që të ambajma të të shëndechëm dhe fleksibël gjatë gjithë kohës. Me gjitha të kërë nervë mund të bëhet me të vërtet i rituar, të shkaktoj shumë dhimbje. Inflamacioni zakonisht pasohet me një ndjesti djekje, ndjesti shpimi në shpin dhe në këmp dhe vuajtje intensive. Qfar mje këtë zakonisht të rekomandojnë për të trajtuar dhimbjen, japin pilula dhe ndonjëherë njëherë kirurgji, por ju duhet të dini se dhimbje të nervit shiatik mund të trajtojnë natyrshëm me disa mjetët që nuk do të shkaktojnë asë një efekt ansar. Mënura më e më mirë për të ndimuar të largoni dhimbje në shpin dhe në këmbë. Mjekimi antishiatik që do të prezentojmë sot është shumë i letë për të përgatitur dhe gjithashtuje për rezultate me të vërtet të mira. Përbërësit kërësor që duhet të përdorni janë qumshti dhe huzra. Këto kanë vlera anti-inflamatore dhe do të ndimojnë, të ishë një qafë dhimbje në shpinë dhe në këmbë. Për bërësit janë një fil gjanë qumë është rizi, ose qumë është bajame, 5 të lpi hudhër dhe mjaltë. Përgatitja Së pari pastroni hudhra dhe vendostini në një blender për të marrë një pure, pastaj shtoni qumështin dhe mjaltin dhe përzdini gjithë shka së bashku. Ndani për zirin me dy pjesë dhe i konsumoni ato dy herë gjatë ditës. Kjo për ka shumë vitamina dhe minerale si vitamina A, B1, B2, B6 dhe C dhe gjithashtu magnez dhe shumë enzimat të tjera. Përveç të do t'ju ndimoj me dhimbje në nervit i shjatik, a i gjithashtu do të forcoj sistemin tuaj imunitarë dhe do të ndimoj me ftohjet, gripin, azmën, mëlqin dhe kolitin. Përbërja do të pastroj arterjet nga kolesteroli dhe do të ndaloj problemet kardiovaskulare. Për sërit e një recetë në regullisht dhe rezultate do të jenë të dukshme në fare pak ko. Zakonisht, dhimbja e nervet shiatik ndikon vetëm në një pjesë të trupit, por ka tendencen të jetë dhimbja e ashpër. Dhimbja shtrihet nga pjesa e posht me e shpinës në pjesën e pasme të kofshës dhe posht këmbës. Mund të shocerojt me simptoma si djegje ose ndjesi shpimi, dhimbje që shkakton vërstirësi në këmbë ose ullje dhe mpirje posht këmbës të prekur, edhe pse ka mjaft trajtime farmaceutike për shiatikun, mund të shkaktoj efekte ansore serioze. Ju mund të përdojni disa mënyra natyrore për të zvogëluar presionin bë nervat nervore të irituar. Kompresat të ftota ose të nxeta Përdërimi i kompresave të nxeta ose të ftota ndimon në lehtësimin e dhimbjeve. Trajtimi i nxetësis relakson muskujt e tensionuar që shtypi nervi shiatik. Vendos një kompres të nxet ose të ftot në zonën e prekur për 15-20 minuta. Speca djegës Këta përmbajnë një përbërës aktiv të quajtur tërka psaicin, i cili punos të një që të i dhimbjeve. Fërkojnë me të zonën e prekur dhe i në 4 herë në ditë të pakëtën për një javë me krem ka pësa Pia magjike që ju ahe që dhimbjet, nervi shiatik është nervi më i gjatë në trup, a i fillon nga pjesa e poshtë me shpinës dhe përfondon në këmbë. Dhimbet e nervit shiatik janë një grupë simptomash të lidhura me inflamimin e nervit shiatik, shkacet e të cilit mund të jenë të ndryshme. Nervit shiatik shkakton simptomat të tila si dhimbje në fund të shpinës, në njërën këmbë, ndjesit shpimi, mpirje, humbjet të ndjesit dhe vërshtirësi në lëvizje. Shkaku me i zakon shumë i dhimbjeve të nervit shiatik është disku i hernjes është e mundur që të lehtësohen dhimbjet e nervit shiatik në një mënyrë të natyrshme, duke aplikuar masa që ulin inflamacionin dhe dhimbjen. Magnezi Nëse nervi dhëmb, musku që komunikoj në përmjet ti, vuajnë gjithashtu nga spasma dhe dhimbje. Për të zbutur këto simptoma, sugërohet që të rritet konsumi i ushqimeve të pasura me magnez, një mineral esencial për relaksimin e muskujve frutat e thata, drithrat, perimet me gjeth e jeshile, bananet, molot dhe karotat. Janë veçanërrisht të pastura me magnez. Vitamina Kur njërë vishja t'i gëdhëm, linjat e qelizave nervore dëmtohen duke shkaktuar dhimbjet të njashme me një goditje elektrike. Këto veshje janë përbërn nga proteina dhe indyra dhe është e nevojshme të rritet konsumimi i vitaminës B12 dhe acidit folik. Risni konsumin e ushimeve të pastura me acide i omega 3, si avokado dhe fara të lirit. Vezët, djathrat, kosti dhe qumshti janë të pastura me vitamin B12. Shmangni kafeinën. Kafeinën t'i negativisht në thithin e magnezit, pranda e sugëroj që të shmanget kafja dhe pjetë e gazuara. Bimët natyrore, shafrani dis, rënjët e gjengjefilit, ananasti dhe speca djegës janë të dobishëm për trajtimin e dhimbjeve të nervit shiatik. Ato kanë veti anti natyrore që në lejojnë të ndjem lehtësim, po thua të me një hershëm. Persona që kanë probleme me qafën dhe me konkretisht me pjesën e pasme të saj, zakonisht janë të rrethuar nga ilacet. Me gjitha të ka zgjidhje naturalet të cilat janë edhe më efikase se këto të fundit. Me zgjidhjen që do ju propozojmë do i thoni lamë të mirë dhimbjeve të qafës, kokës dhe trupi juaj do të ndihet më i relaxtuar. Në gjithë shfar ju duhet janë 10 lukë krip dhe 20 lukë vaj u liri. Duhet thjesht i përzini këta dy përbërës në një në gjami të cilën duhet të ambyllni në mënyrë hermetike për dy ditë. Pas 28 orësh, masa për dhimbje në qafë është gati. Gjithë shfar duhet të bëni është të masajoni. Aplikoni masën e përftuar në zonën e interesuar në mëngjes. Mjafton të afërkoni në lëkur, fillimisht masajoni zonën për 2-3 minuta, dërsa mëte i rritën gradualisht të ritmin. Masajit duhet të zjasë 20 minuta. Në fund të masajit, pastrojë një zonën me një peshqirë të lagur. Pas 10 dit ditë është trajtimi, kjo zgjidhje do të lehtësoj, qarkullimin, si dhe do të rigeneroj kockat. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra toë, Faleminderit që e pat videon ton.